Famet e tregut diçka, fa forme, fa e kam një familjore, kështu sa po, ajo sa nuk e kom vështirën, që sot duhet, dhe për me dollë në shërë, fa pëse, nuk po moj me kuptu, fa pëse, fa po nuk e di, fa shërti, fa shë amale, mu një të tajtë, fa për o një njësër, pas njësër, ku me orë, fa shë, dhe ku me vizitu, fa po, fa shë, njaftën, do më thonë, me gjithë, vis një person, që e ka kalu që atë sfit edhe ka kalu diçka një se nuk është që kom marrë diri që të kom rëni o në halot du halot E shumë du vërtet. për i vetë Arritë të flasësh, se nuk kaj të Marigon, të me këtë personi në fjalë që ishte me nanizëm? Jo, ende nuk kom marrë një po së presa që shumë spet kom marrë një edhe kom e komuniku që kom ja e përdojnë për klojën temë sa maso mundë. Po Shumë pse mirë dhe mendon bëja. Marigona që e fshehin familjarët? Po e fshetë se pëse halo e pëzistan e fjolla morënë. Fare personi ki i familje është i smutë. Dhe më thonë në nizmi kuptohet smuj. Në nizmi nuk është smuj. Nuk e Quhet sëmundje, po. Po, nuk e kuptohet pëse në nizmi që është sëmundje. E kuptoj. Dhe më Po, thonë. qartë, pra familjarët kanë frikë nga paragjykimet e tjerëve, kanë turp. Po, e që sënë ende e turpi i familjarëve gjirë, që familjarë të ngushtë gjithë më ndikon nga familjarë të gjirë, Po tani nga fqinje, tani nga gjirë, po nuk e di. pse kanë turp? Po nuk e di, që ta do në këmë dishtë me kërku për se cilë që e fshirë një fëmi me në një zëmë. E kuptoj. Ai, për mendimin tim, fëmia me nanizëm është bekim. Okay.